Medjede rupe, bëtë që më ndatë ku jasë më duke kasë e gjurë. Uaj, ma jam akumulator më primë të atë zioj. Belja, më në... I pesh të ashteptërile mele, bicikla. Nuk më ashteptam si asë shë. Uaj, ku më fugje që më i pedalez. Doamne, një shumë adhe akumulator nam... Nam golit, nuk vine se kredë. Curve, do te bă.